pak të këto pasoja që vinë, përmendëm demencën, çfarë është demenca për gjithë ata cilët edhe nuk e njohin? Krymëllafin popullor është skleroza. Pra që s'mbajnë një njëri që humbja kujtesës në moment, bën gjëra që si banë mënë, bën gjëra pa lidhje, fletë gjëra që s'ka s'bëjnë kuptim çfarë po thotë. Nuk është më ai i pari. Në një përmbledhje ndryshon sjellja e personit. Ti nuk e njeh më. Mund të ndodh në mosha të reja apo kryesisht demenca për shkak të presionit të lartë gjaku ndodh në mosha pak më të mëdha, ndoshta mbi 40 ashtu sikurse përmendi doktor Esha si grup moshën pak më të rrezikshme. Po mbi 40 fillon historia që shfaqet tensioni, por që ai t'japi pasoja dhe t'japi shenja neurologjike vjen më vonë. Ka dhe demenca që s'kan fare lidhje me tensionin, që janë pak a shumë gjenetike dhe që janë ndoshta edhe në moshë më të herët. Po ajo më e shpeshta që njihet në publik është Alzheimeri, që është si demenca më klasike, që njëri haron çfarë bën dhe që kjo harez vjen gjithmonë dhe më rëndohet me kalimin e viteve. Po, kryesisht kemi parë tek moshat pak më të mëdha. Po. Alzheimeri, po. Të pak të më, sa kemi parë. Por duhet me kuptuar që mund të kesh një dhe pasaj çdo edhe një tjetër, çdo edhe një smundje tjetër, të gjitha mbledhen dhe e bëjnë edhe më të rëndë situatën, kështu që të mundohemi të parandalojmë atë që është e parandalueshme. Ndoshta vetë Alzheimeri është i parandalueshëm, po dëmtimi i pretensionit në kognicion sigurisht që është i parandalueshëm.